Mirë, do të ndalemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Sot është mbajtur protesta e 21 e opozitës para Bashkisë së Tiranës. Report TV ka arritur që të siguroi edhe pamjet me dron, ku shihet se pjesëmarrja ka qenë tejet e ulët, por për më shumë detaje, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, cilat kanë qenë zhvillimet kryesore, unë do të jem në komunikim të drejtë për drejtë me Sokol Demon. Ai ka ndjekur të gjitha zhvillimet e protestës së sotme. Përshëndetje Sokol. Por Ovena, përshëndetje, është vërtet një protesta e 21 për para Bashkisë së Tiranës, por në fakt 21 persona nuk kanë qenë në protestën e radhës, duke treguar një braktisje totale që vjen jaf pas jave pra për Partinë Demokratike dhe Partinë e Lirisë në atë që ata e quajnë revolt për shkarkimin e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj, por që në fakt të gjitha fjalimet dhe pjesa më e madhe e tyre kanë në gjenezë të tyre kërkesën për lirimin e Sali Berishës prej muajsh tashmë, më saktë prej 30 dhjetorit të vitit të kaluar, në masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe që sigurisht sjellin atë imazhin kryesor pra të asaj se çfarë transmeton në të vërtetë ky tubim që vjen për herë të 21. Pa diskutim që pamjet që ne kemi regjistruar me dron tregojnë numrin e ulët pra të protestuesve, edhe pse thirrjet pothuajse të gjithë pjesëtarëve kryesor pra të protestës, përfaqësues të Partisë Demokratike dhe po ashtu edhe të Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit, janë kryesisht për mbledhje dhe për tërheqje të masave, por që me sa duket ndikuar në mënyrë të thellë pra edhe nga temperaturat e larta, pothuajse një numër shumë i vogël pra protestues si shu bashkëngjitet për të protestuar në protestën e tyre të radhës. Tashmë është bërë traditë që në javët e fundit se nuk ka asnjë akt dhune në mënyrë të drejtë për drejtë përveç fjalimeve dhe që sigurisht në drejtim të Bashkisë së Tiranës, të vetmet sende pra që hidhen janë vezë të një personazhi i cili është pothuajse i vetmi që pranon për herë të qëllojë në drejtim të Godinës, ndërsa është hequr dorë në mënyrë konkrete nga Molotovët, nuk ka më akte dhune në drejtim të efektive të policisë, po ashtu shtyrje në drejtim të tyre dhe që patjetër ka rënë në gati 30 minuta pra tubim, gjë që sigurisht sjell në dobësimin e madh pra që ka pësuar protesta që prej fillimeve të saj dhe agresiviteti tepër të madh që ka pasur në një protestë që është vetëm mbledhje disa militantëve. Me sa duket nuk është e kanë sjell ndonjë interes të lartë për bashkëngjitje tek qytetarët e tjerë për të ardhur pra për protestuar. Praktikisht temperatura relativisht e nxehta të verës, një grup militantësh në një farë forme detyrohen pra nga përfaqësuesi PD-s dhe PL-s për të protestuar, por që edhe kësaj herë pra kanë qenë një numër shumë të vogël. E qartë. Faleminderit Sokol. Faleminderit për raportimin dhe për detajet që ndave drejt për drejt me ne. Punë të mbar. Faleminderit.